Është një teknik shumë. Do të shkojmë Ferizaj shpejt ama se edhe atje do flasim për ditën botërore të shkrimtarëve, promovimin e shkrimtarëve të rinj, zhvillimin e shkatësive të leximit, gjithë këto me Zyrafet Eshala, drejtoreshe e klubit letrar Deradan Ferizaj do të jetë drejtoni ai që do zhvilloj intervistën. Driton, përshëndetje Driton. Përshëndetje Driton. Po, përshëndetje, mirëmëngjesi nga Ferizaj dhe me këtë rast shfrytëzoj rastin që të gjithë shkrimtarëve botëror, por veçanërisht atyre kosovarë të uroj këtë ditë të shkrimtarëve. Mirëmëngjesi. Linja është për ty, vazhdo me intervistën. Po, atëherë, si thatë edhe ju, do të flasim me kryetarin e klubit letrar Derada, klub ky i cili është mjaft i angazhuar sa i përket çështjes shkrimtarëve, por edhe promovimit të rinjëve, edhe të atyre autorëve të cilët dëshirojnë që të botojnë libra. Nderuar, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit edhe juve. Urime kjo ditë e shkrimtarëve dhe shpresoj që t'ju gjej siç është më së miri, sidomos klubin letrar Derada. Faleminderit Driton. Atëherë, cilat janë aktivitetet që i zhvillon klubi letrar Derada, të cilat janë paraprak për këtë vit? Klubi Derada këtë vit do të ketë një aktivitet më të ngjeshur në krahasim me vitet e kaluara, sepse ky vit përkon edhe me 150 vjetorin e themelimit të qytetit, prandaj kemi disa aktivitete të cilat do t'i dedikohen këtij jubileu. Përveç asaj, do të thotë ne kemi rregullisht edhe aktivitetet tona siç është Oda e Librit, ku mblidhen të rinjt për të lexuar dhe për të interpretuar veprat të autorëve të ndryshëm. Pastaj i kemi panairin e librit, kolonin letrare Muzat e Ezercit, orën e Astritit që është një konkurs i poezisë mbar kombëtar. Përveç atyre i kemi edhe promovimet libra, botimet libra, mbrëmjet ndryshme me autor qoftë kosovar apo të tjerë. Do të thotë kemi një aktivitet edhe ashtu të ngjeshur, por këtë vit do ta bëjmë edhe një antologji me 150 poezi të poetëve Ferizajës. Do të thotë 150 vjet qytet, edhe ajo është simbolika e kësaj antologjie. Sa po jeje për të hapësirë të rinjëve, thatë Oda e Librit, sidomos aty mblidhen të rinjt, nëse nuk gaboj, çdo muaj i pët një libër, lexohet dhe më pas diskutohet. Sa janë edhe të interesuar të rinjt për të lexuar, por edhe për të sjellur poezi dhe për të botuar, pse jo? Po, ne kemi aty një grup që janë pothuajse të rregullt, po ka dhe të tjerë që vinë një herë, dy herë, varësisht si kanë mundësit, por ai Oda e Librit si aktivitet ka për qëllim që të kultivoj atë kulturën e leximit, shijen estetike, sepse aty përzgjedhim ne së bashku libra që janë libra elitar të letërsisë, dhe bashkë me tani i diskutojmë librat me një farë mënyre, u ofrojmë edhe mundësit që të njohin se çfarë duhet vlerësuar të një libër, si duhet t'i qasemi analizës së një libri. Ky është vetëm një aktivitet, përndryshe këtë muaj, sot, në fakt, do të shpallim një konkurs për poezi që do të jetë për nxënës të shkollave të qytetit tonë, komunës tonë, dhe aty mund të aplikojnë në poezitë e tyre nxënës prej moshës 15 deri në 18 vjeç. Dhe do të përzgjidhen poezitë më të mira. Ora letrare finale do të mbahet më 21 mars në ditën e poezisë. A të thotë se kjo është një shtytje për të rritë, për të botuar dhe për të shfaqur talentin e tyre? Po, është ndoshta më tepër, është për të thelluar në letërsi, për ta njohur më mirë letërsinë, edhe të shkruajnë, ta përmirësojnë stilin e të shkruarit. Në fakt, për të botuar ne nuk u japim shumë shtytje, sepse ne jemi e mbrojmë atë idenë që duhet të kultivohen mirë para se të dalin para lexuesit me një libër, sepse ai libër do të mbetet pastaj në emrin e tyre pavarësisht se sa do të zhvillohen ata. Mirë, po kjo ka ndikuar tek ata të rinj, edhe
është kriju një grup të në thotë që janë entuziastë, që i përcjellin rrjedhat e letërsisë, për t'i motivuar këta për mëtutje, për aktivitetet e tyre. Ne këtë vetë në fillim të vitit e kemi organizuar edhe një vizit, një ekskurzion në Korçë, pikrisht për shkak se në odën e librit e kemi pasur librin Korça sipas një kosovari, kemi diskutu dhe pasaj për ta njohur Korçën edhe ata vet i kemi dërguar në Korçë, pasaj në Pogradec, te shtatorja e Lazgushit, te Mitrush Kutelit, te kështu me radhë. Në thotë, aktivitetet e tila ndikojnë në motivimin e të rive. Sa për ka interes, dhe thotë, që shkrimtarët janë edhe pjesë e muzave të Jezercit dhe janë pjesë e orës së Astritit. Ka interesim, në fakt të muzat ne më tepër i bëjmë i thrasim, të më bëhet me ftesa, mirë po pasaj në aktivitetet që mbahen çdo ditë, aty ato janë të hapura dhe mund të vi kush është adhuruesi i letërsisë, i fjalës së bukur, dhe ka interesim mjaft lartë. Ne zakonisht kemi musafir nga Shqipëria, nga Maqedonia e Veriut, nga Preshevë, nga mbar Kosova, po dhe te ora e Astritit, zakonisht i kemi prej 70 deri në 100 poezi që na vijnë për të marrë pjesë në atë konkurs. Keni planifikuar ndonjë botë? Si klub? Po, si klub. Po, si klub, këtë vit ne veç i kemi promovuar dy libra, botimet tonat, ka qenë Testament Shpirti i Ramadan Eminit dhe vitin 1989 vedhe këtë libër, është një libër i Agron Shalës që ka bërë mjaft të bujë në letrat shqipe, besoj. Është një libër që e trajton një udhkryq historik tonin, po nga një perspektivë shumë e veçantë. Tani veç jemi edhe në prag të daljes nga shtypit të librave të tjerë. Do në thotë ne kemi mjaft plane për këtë vitë. Nderuar, faleminderit që shumë për kohën dhe për aktivitetet që i shpalosat që do të ketë klubi letrar Derada në Ferizaj, edhe njerë urime kjo ditë e juaja. Faleminderit shumë, ju falenderoj për kujdesin që keni për të ndjekur aktivitetet tona në vazhdimësi. Faleminderit edhe njerë, për kjo ishte intervista që zhvilluam me kryetarën e klubit letrar Derada, Syrafjet e Shala, këtu në Ferizaj. Faleminderit shumë, Driton.